Ping-pong politik për zbatimin e dy gjuhësisë në Maqedoninë e Veriut. Tabelat po vendosen, hiqen dhe thyen varësisht deklaratave të politikanëve, të cilët tashmë kanë nisur fushatën zgjedhore. Dy ditë më parë, krerët e dy partive më të mëdha maqedonase debatuan për tabela dy gjuhëshe. Vogë vgjele ima tabla. Tamu nema 20%. Pa tregnetëse. Ima 0%. Ama zašto, zašto? E pa zašto je stavile? Zare, to što neko je napravil grešku, ko se menuva tabla, je napravil grešku. Po prilep imali, pa greška napravili. I tako je trgne, nema 20%. Tako, vokoće ni pa greška napravili. Trgne taj isti jedan koja je stavila. E pa mnogo greški je gospodine Zajev. Pa napravili. Mnogo samo greški. Delo to instituciji kada što ima rakovoditelje od Albanskata zajednice, napravili greški. Të nesërmen, pas këti debati, pësoj tabela dy gjuhëshe në qendrën ndërkomunale për punë sociale në Prilep. Zëvendës kryeministri Bojar Osmani thotë se Zajeve Mickoski e ka gabim. Ju po thoni që në Prilep dhe në Velet duhet të jenë edhe në gjuhën shqipe. Po, po. Në çdo njësi rajonal të institucioneve qendrore, të cilët mbulojnë më së paku një komunë në të cilën gjuha shqipe o zyrtare, edhe ai institucion është i është, domethënë, në dy gjuhë. Mbasi ose Velesi çoshkën, Prilepi e mbulon dolmenin. Ose cili do institucion që mbulon më spaku një komun ku gjua shqipe o zyrtare, edhe ai institucion, edhe në atë institucion gjua shqipe o zyrtare. Këto që po thot Osmani parashihet në paragrafin 2 të nenit 7 të ligjit për përdorimin e gjuhëve. Në zyrat rajonale të organeve të administratës shtetërore që mbulojnë së paku një njësi të veqeverisës lokale, në të cilën së paku 20% e qytetarëve flasin gjuhë të ndryshme nga maqedonishtja, emrat dhe zyrave do të shkruhen në gjuhën maqedonase dhe alfabetin e saj cirilik dhe në gjuhën që e flasin së paku 20% e qytetarëve dhe alfabetin e saj. Në bazë të kësaj, dy gjuhësia duhet respektuar si në zyrat e administratës shtetërore në Veles, po ashtu edhe në ato të Prilepit, sepse çashka në Veles, sipas të dhënave të 2002-shit, ka 35.23% shqiptar, kurse Dolneni në Prilep 26.7% shqiptar. Drejtori Inspektoratit të Gjuhëve, Fatmir Iseni, thot se do të bëjnë mbikëqyrje për zbatimin e ligjit, por për këtë do të duhet të pritë disa muaj, sepse inspektorët ende janë gati. Se inspektorët do të bëjnë mbikëqyrjen inspektuese prej datës së marrjes së licencave, e cila është një periudhë, e cila ato do të jenë të licencuar në bazë të gjuhës, prej momentit të marrjes së licencave, ato do të dalin teren dhe do të bëjnë mbikëqyrje inspektuese të institucioneve shtetërore. Këto ditë është raportuar edhe për mos respektimin e dy gjuhësisë në stacionin e policisë të aeroportit të Shkupit. I pyetur për këtë, Osmani tha se ka përpjekje për interpretim se s'duhet të ketë gjuhë shqipe për shkak se aeroporti është në Petrovec. Megjithatë, këtë çështje zëvendës kryeministri u ala në dorë institucioneve për zbatimin e gjuhëve për ta bërë interpretimin e saktë të ligjit.